Përshëndetje shikues të Klan Kosova, në studio kam njërin nga më të njohurit e tifozve Dardan, është ai që shënoi golin e parë për Kosovën në një ndeshje garuese, saktësisht golin nga penaltia ndaj Finlandës në kualifikimet e botërorit. Shumë më krenar për të ishim kur realizoi dy gola ndaj Anglisë, duke kthyer sytë krejt Evropës dhe botës ka Kosova, ka ekipi kosovar, për parasitjen e ekipit Dardan më 10 shtator 2019 ndaj Anglis, e shkroi gjithë bota, kurse futbolistët që janë meritor për këto shkrime dhe pasqyrë fantastike të shtetit, që askush nuk mund të bënte ashtu si u bë. Valon Berisha është njërin nga ta, që prej se ka veshur fanillën e Kosovës, ka qenë ndër protagonistët kryesor, veç Kosovës, ai është edhe futbolisti ekipit italian Lazio, sezonin që shkoi ishte në huazim tek Fortuna Düsseldorf, është ai që ja realizoi dy gola fantastik Anglis, sigurisht do të flasim edhe për këta dy gola. Valon, përshëndetje, kënaqësi të kem në studio, mirë se erdhën Klan Kosova. Përshëndetje, faleminderit. Fillimisht po të pyes si edhe si po kalon këto ditë në Kosovë. Mirë shumë. Në Kosovë gjithmonë e një vetën mirë, familjen e posh krejt mirë me shëndet, normal që po do të më ru për shkak gjendjes që është në Kosovë, po kaloj mirë, po knaqna me rrejtën tem, po shim, po kam ta më në relax. Jemi në kohë të pandemisë dhe pa tjetër që duhet pës për koronavirusin, kemi qenë që jetë në faktë izoluar dhe në karantinë, por e kemi parë që ketë qenë vazhdimisht aktiv me stërvitje me ato videot që i kesh përndarë në rrjetet sociale, si ke kaluar ato ditë në karantinë? Fillim më kom pak ishtirë, masë një me që shënë ra pej non stop normalitetë në zero me ra, po une provojshëm normal me, edhe do të më ushtru në stop ashtu kështu klubina që i ke planet individuale, po ke edhe një period që i ushtërshëm ma shumë mrena shpisë dhe do të këmë bati shka dhe që... I kem edhe po, mjetë po i shohen. Kanë qenë disa video shumë interesante edhe aktiviteti jytë nuk është ndalë, ke vazhdimisht me shëndru në formë, por ajo që am ka bo mas shumë të përshtypje se kuptuat që një futbolist elitar dhe nivellit të nduhet arruaj kondicionin edhe aspektin fizik. Do shohim videon ku ke vendosër t'i presë shlokët vetë. A je friksu me shku të berberi për shkak të virusit, apo që ka ndodhë? Po jo, për një me kam që kështu gjithi prej flokët njerë një ofse lo pa shku, edhe më rohë mi posë flokët ka gjatë gota dhe keshë Nërvegji, të print pak, më rohë një të ditë me shku më la klubi, me shku ati kur ke korona, edhe i thash Bobës pihi vetë flokëve, edhe për mas thash hajtë më bjenë një manë kërë du me kryu, edhe dulë në mirë, dulë mirë, se kam qef në flokë non stop, edhe në ashtë edhe që shkoj shpesht të berberi, ja kum po pak dhe teknika dhe sen i kum su, edhe dulë mirë frizura, kesh i knasë. Po kjo është një gjest i gudzim shumë, kështu i gudzim shumë edhe në fush, po besoj që lidhët kjo pjesa me i prej flokët edhe me karakterin që e kje në fush brenda, besoj që kanë lidhë shmëri shumë. Mënët më konë, po edhe thesh edhe me dolë, kesë ko gojlë jam kërun, kër edhe shumë mitës, që edhe për shama mjekër në heqa krejt të më thënë qka kje ba, pës jem një tip që i qyshtu më vjenë në qatë dite e bëjnë i senë dhe se më s'me rëziku ka jetë. Të luash nivellin tënë dhe për ekipe shumë dha kërkon shumë disiplin, shumë stërvitje, shumë përkushtim, sa jep valonin për të sport? Shumë, jem rritë me këtë sport, ma më menja din zoti edhe ta jep, a shumë po edhe e kumë do shumë non stop, vish me të, pe që di që për shama ja kumë nisë me futbol edhe e kumë posë qef edhe e kumë posë një vlo, një vetë majeri edhe aj futbolerë edhe aja nga kanë ngri shumë në njëni tjetëri non stop, po edhe qëshnin që kumë posë kërë jim koni shumë i vogëllu, konë veç futbol non stop. Kështu që e kumë do shumë, po ma mërmenja që puna e ka bot vetë në ashtë ku jëmë sët, po edhe talentin të ka jepë zoti, po këtë dashurinë, këtë vëllnetin e kumë mojtë pej që jëmë konë thmi, e kam të njëtën edhe sët, edhe në kur dalë në fush, kur luj futbol e një vetën mas rahati. Ndërko përshojmë të edhe një penalti, e cila ka qenë fakt gulli i parë i Kosovës në një ndeshje garuese, ishin kualifikimet në kampionat botëror, apo kjo ka qenë ndeshja në Turku, në Finland, personalisht kam qenë aty, ka qenë gëzimi jashtë zakonëshëm. Ke lindur në malë më të Suedis, ke luajtur për Norvegjin, më pas i thej po Kosovës, e veshë fanilën e Kosovës. Sa është e vështirë për një tri që lindë në Suedi, luan për Norvegjin dhe i thot po Kosovës. Sa është e vështirë të bësh gjitha këto ndrime, të e pas parasysh se jeri të atje, ke luajtur për Norvegjin, gjitha këto suksese
ti ka dhona i shtet, realisht? Fakt është se adin edhe që ato menoj shë gjithë që me thonë hopat e pari këmë bënë nërvegji, do me thonë atje jëmë rrit, atje më kanë ardhë mundësit më rana futbolit me më rrit një nivel të lartë në futbol, edhe ata si 18 veqare pa të bëdu bitimin për ekipën a në nërvegji, do me thonë ata kanë pasë shumë besimën mu, edhe më kanë për unë ashtë ku jëmë edhe sëdë, se pata edhe pandimin edhe ku ja këmë njësë në gërësun thire taj klubi maj parë ku këmë lu, u konë 3 divizion edhe ata shumë për shemë, do më thonë, si 14 veqarë këmë lu për ekipin A, ata kanë posë qefë më më qusa më naltë, si talent edhe më një mu, kështë që kërë u konë vendimin për marë për Kosovën, normal që u konë i pështirë, se edhe i kisha lu 20 loj për ekipin A të Nërvegjisë. 20 tani ke edhe me Kosovën? Po edhe me ditë që tani edhe vlone kisha në komptarët Nërvegjisë, u konë pak e vështirë, edhe në arros familjërisht me posë një diskutim, po mu më kanë gre Kosova gjithë, pe që më konë i vogënë, më bjenë men direkt mas luft e herë në parkin a këto apet, për shemë kushtë si më konë edhe normal kitë ma ndryshë se Nërvegjia, po zdi venë jëtë, familja jëtë, dhe gjithë gjokë jëtë ngre, edhe unë pe që më konë i vogënë gjithë e kom posë qef me fasu Kosovën. E kur erdë mundësia, sakt, që me thonë e kom posë veç në kry me shku me lu për Kosovën, po edhe vendimin ashtë ta ke i mirë që njoni për Nërvegjin, njoni për Kosovën, se edhe ata na kanë japë shumë, a vëtën, edhe du të me edhe ata një mënyrë, nashta jo mi shpërbly, po edhe mi falendru, se që na kanë japë ata neve, edhe na kena ponu, se normal ti se s'kishe ponu, nuk e kishe meritu edhe me lu për Nërvegjin, po unë e kom posë qef edhe jam, që me thonë, nashta vendimin maj mirë që këmë bo një jetë e me dhe i sëtë. Perfekt. Qëfar emocioni vas jelë Kosova dhe shikuesin përgjithsi? Për mu e di që me thonë e kom di gjithë që shqiptarët e dojnë shumë futbolën, edhe kom di që kam u bo që ka atmosfera që u bo. Filimi konë shumë i shtirë, ves, e kom di që kena posë, kena pësu shumë. Kemi qenë bashkë Finlanda dhe 3 orë para ndeshës, shumica futbolistëve nuk e dinë na do të luanin për Kosovën. Po që unë i konë kiti fundit që kom orë lejen. I fundit kesh qenë. Edhe për mu konë shumë shtirë, po më jentin që më thanë që mund është me lu, edhe veç me dole dhe mi po ketë atë tifazë që në nërë në Finlandë, veç për neve. A ka përbush Kosova, ndeshjet e Kosovës, tifazë, a ta ka mbush gjoksin, kutimin? Jo gjoksin, po t'jap një energji, diqysh si... Edhe, jo që kam qef për vetë vetën, së ndëma gjithë lejtor ka qef me lu mire, me përfesu vetën mirë, se kur t'je përfesu vetën mirë edhe familjen tonë, edhe do më thonë shtetin tonë, po ma shumë edhe me nëjshë gjithë që generatët e reja të Kosovës. Ta shtë ja ka njësë edhe në Kosovë kushtët më ju përmisu pak mrena futbolet e sene, po veç ata me pos zemër, ata me pos një andër, që për shemë në talë mund me lu për Kosovën, mund me dalë jashtë tjetit, me kriju një karierët mirë për vetë vetën. Ma shumë që ajo më kanë grejë shumë orë për Kosovën, veç me jepë zemër, dhe me thonë generatat e reja. Po besoj që përveç shikuesit që ju kanë dhënë juve përkraje morale, gjitha dashni, po besoj që dhe ju e keni këthymet mirë pasi që kem shumë tri në Kosovës që kërkojnë me ble fanilën e Valon Berishës, e Milot Rashicës, e Amir Rahmanit, edhe kjo po besoj që është ka shumë rëndësi. Nuk e kërkojnë të Ronaldo së setë mesin. Tjep shumë knatësi, kur ishe, adin edhe vetë tam, adin, palimderoj Zotin në njërë që kam, që me thone kam mundësi me gëzu një thëmija, u thënë. Dje, kesh shumë rrë më shku një akademi, që të mikëqyrë dhe thëmija, edhe kesh edhe një djallë të hollës që luna të 10 vjetë, 11 vjetë, edhe farë gëzimi, adin, edhe se përmi të qashtë të, adin edhe mundë, e kërë ka mundësin me gëzu dhe kënë, ma shumë më gëzën aje se me gëzu vëtë vetën, po veç më të përqof një thmi tjetërkojna, që shumë dhe që shumë doke shumë ekstrem. Sko ma mirë, dhe ishin konto shumë të super talente, dhe i thashtë që si të përnojnë garant kanë me mëri shumë largë, e i sholla që me thonë zotë veç ma përpora, që një veç generatët e rejetë Kosovë, për ketë Kosovë. Oke, flasim pak për paraqitjen të ndë ndaj Anglisë. Po, përmendim fillimisht penaltin. Do të realizoj e hat-trick, atë kam betë pak hat-trick në Muricin. Vallaj, normal që, kër është mundësia me jep hat-trick, normal që, së më mërmenje që dëllë i torë. Kush është taj që nuk ka dëshirë? Që ata, din edhe nuk ndodhë shpesh që jep nështë hat-trick. Po, apet ajt dy asistimet me jepi, edhe... Sa, ja këto për e shuaj. Edhe... E kuptoj, kur s'ko qef me jep gol këndër Anglisë, edhe... Na jem shumë të mirë, e kem një grup që shkrujna non stop goti me një tjetërin, edhe e kem një grup edhe mrena ekipës, atmosfera shumë e mirë. Edhe s'ma mërmenja... Kam si shpesh me juve edhe në aeroplana dhe di sakt qysh është perfekt, është raporti me s'ju. Më nëzis pres ma me lukur Kosovë. A i ka qenë që t'kam betë hatrin në aspektin sportiv, jo pëse... Po, normal, bravo, që ashtë... Veç këto, e shojmë lëvizion të ndësit mos të gulli dytë. Mu personalisht në duke të më i mirë gulli dytë. Po, po. Njëra e pranimit topit, asistonë Morici. Pranimit topit, Henderson e këto shkoj kështë.
A më tregon pak çka menon, çka çush është, çush ka qenë ky moment që ke vendos mos më gjujt më të parë, momenti që ke dita se po vjen, e poshtë po vjen herët. Në kur jenë shpecia shumë paraqitjet tua më të mira në karrierë ndeshjen ndaj Anglisë. Ke pas shumë ndeshje të mira dhe ke luajtur në Evropë, ke luajtur etj. Se ama u kon as tani ndjen ekstremës së zgjidh kur luaj për Kosovën. Keni ndjen ndryshe, edhe tifoz ato merr me mend midis Anglisë në mënyrë tifozët tonë kanë bërë më shumë zgjuar se ata u dinë me i bokrenor. Kështu që kjo golla, edhe kjo loja u kon shumë e mirë, ma mëmenja dyta pjesë ka kallzu. Çka mundet më kon Kosova? Pastaj ka qenë rezultati. Po edhe çka mundet më kon Kosova antarmën se dyta pjesë u kon 2-0 për neve. Në mënyrë. Pikërisht valon kjo ka qenë që askush në botë ndonjëherë për Kosovën nuk ka shumë më shumë se pasoj ndeshje. Do të thotë po flasim për mediume me renome edhe për mediume që janë më të njohura në botë, më mëmenja që Kim Guzim. Po. Gjithë na shqiptokin hap. Që çam mundu me bën antarmën. E përmendëm ke luajtur në Ligë Kampionëve në Europa League në për klube të ndryshme kundër klubeve të shumë të forta, megjithëse ti shënon në Anglisë dy gola, pak futbollist në karrierë arrin me po normal, me normal, ndjenin shumë e mirë. Okej, dihet se sa shumë scout ka pasur të ndeshje, edhe kanë pasur paraqitjen tënde që ke qenë më i miri te Kosova. A ke pasur telefonata pas së ndeshje? Po, a kum pas telefonata, mesazhe pe tonaume se edhe nuk e preça dhe amon unë më thon gjithë këmë thonë vetës me punë në rritë dhe sen. Edhe po, telefonata të oferta nga scout ndryshëm që kanë pasur? Po, scouta shumë non stop edhe tash non stop bili kur është koha e transferimeve gjithmonë shkruajnë njerëz, gjithmonë kanë qef me hinë kontakt me ty, nashta edhe ata për vetë vetën këshyrin, po edhe normal edhe ty më të një mu, kështu që ato se edhe nuk i këshyrin e kam agjensin tem, jam shumë i knasht me ta, kaloj shumë mirë dhe kam kontrat 3 vjetë halon në Lazio edhe ma mërmenja që e kalzova vetën, tashtë edhe u rikëtheba një mënyrë të amon e njiva vetën mirë në huazim atje lujshan non stop. Sigurisht do të flasim edhe për Düsseldorfën edhe për Lazion, po veç edhe pak flasim për Kosovën, kemi ndeshjen me Macedoninë e Veriut, e cilë është me më 8 qërshorë në Shkup, gjusë më finalja divizionit D për Ligën e Kombëve. Cilat janë gjasat? Po ma mërmenja... Gjasat jenë të noja, po ma mërmen e 50-50. Edhe ata neve në këqyri nëse si një ekip që është do të me rukë serizisht, po edhe na aty nëse e dina që gjasat jenë për me fitu, luna jashtë, po isho dha bot edhe mundshme normal tifozit më konë të praneshëm në stadion, se ma mërmenje na jepë një energji ekstra. Edhe kër është mundësia që me di që mund është më shkun evropian, edhe bashkët është, se ma mërmenje ka që më dhe kur, edhe kër e din që është një ekip ose një shtetë që mund është me mujtë, është të mundshme. Në me thonë, na lejtorëve që du me këshyjë në për ekipe tona me lusë sa ma shumë, më konë aktiv, që më konë të gatshëm për një luftë, se ka më konë një luftë. Interesant kjo përgjigje, ka pos t'il, që kanë thënë, ndoshta është më mirë pa tifoz, nuk e kemë presionin e tifozve, ju po i kërkoni tifozët. Mu më pëlqenë, mu më jepë energji. A din, veç kërë ja një zonë, kërë është këtë më ndryshë, s'di edhe kërë luna në Fadil Vokri, bële është ekstrem. Ma mërmenem kërë luna në stadion Fadil Vokri me gjdo ekip që na bjen me luqë, qëfar do superfëqie, mundësit jam për me fitu, se ti fës të jepin atëfar 20% që më të amëri 120%, jo në bishë 100%. Besoj edhe jo, ashtu si për krejt ne e kene ndër kualifikim në Evropian. Si le kom pas gjithë, kër i marë për Kosovë me që Kosovë, ja na e, do më thonë, Evropian ose botërur, me lu. Në ke fundi kjo është tjera e parë, të ndimi i parë e Kosovës, edhe ndoshta do të bëhet realitet, dy ndeshje jem lartë. Inshallah. Okej, si vjet kemi ndeshje shumë me Kosovën edhe do të ju kemi më shpesh edhe në Kosovë, po edhe në ndeshje tjera. Jemi në grupin C, tash në sezonin e ri të Ligës Kombëve, kundërshtari kemi Slovenin, Greqin dhe Moldavin. Sa jemi gjasa në këtë grupë edhe kush mendon që është kundërshtari më i fort? Paj, ma mërmene që gjasa të jenë të moja, si jemi si nivel këtë ekipit, nashta Greqia është lejnë është ekipa që ka masë shumë të eksperiencë, është ma e mira, po edhe Slovenia është një ekipi fort, po ma mërmenja gjosat jënë të moja, pse jo? E kina kalzu vetë në këtë ligin e parë që nëra ligin e këmë, veqë jena i ekipi fort, edhe jena të formu edhe me mon men që vishë 3 vjetë jena bashkë, kina posë non-stop, dhe me thonë paracitë e matë mira jena zhvillu si ekip si këmëtarë, edhe lejtartë jena zhvillu në ekipit e tyjnë. A i kënaosë shumë me këtë zhvillim të Kosovës, ndonë se ku është kurëtër? Shumë, shumë.
s'pa më mene që asë nana është të se kina pritë. Oshte pabesushme në mënyra lojës që në Kosova, shtrirja topit, une nuk është që marvesh shumë, po marvesh se prej mësafirve, prej trajnerve që i thrasim studio, është pabesushme sa shpet Kosova ka rritë me bo një lojtë mirë. Se ka shtetet që vuajnë shumë të arrinë një nivel tjetë. Fakta, po ma më mene që edhe që atmosfera që dojnë në një tjetërin, kur vina këtoj jem shumë, Shuk, krejt, si më mkoni familja, edhe me trenera, po edhe lejtort, edhe kriojnë që atë më atmosferin, edhe shqiptort që me thonë, i nana është edhe njoftëm që kemi nati shumë, kena qef me fitu gjithë loj, edhe kure e kriojnë atë që i natin bashkë si ekip, është dhe sene mundshme. Flasim për Düsseldorfën, për skuadrë cilët u paracetët gjatë prej janarit, e patët në zgabën një lëndim në pulpën e këmbës, po ka qenë shumë shkurt. Shumë shkurt edhe e mira konë që mëjshë me lunën. 13 ndeshje edhe keni bërë një asistem, ke pas paracetit dhe këtë qenë ndërë futbolistët këtsh të ekipit, ndonë se rohen nga Bundesliga, sa e kesh ju Bundesligën? Po shumë ndërkohë edhe do pamje, është dhe një asisti juaj edhe pamje në trajning? Shumë me këmë shiu se këmë posë nevoj, adin këmë posë nevoj me lu regullisht, me ushtru regullisht edhe me marra petat gëzimin e lojës, do me thonë që këmë posë edhe paralendime që këmë posë në Lazio, kështu që mu më kanë imu shumë, e ma mërmene që më ka përgjadit për sezonën e ri. Edhe ati më kanë pritë shumë mirë edhe lejtortë shumë mirë edhe nashta më kanë imu shumë që e di gjunë perfekt, së këmë posë probleme direkt im adëptu. Këmë në kalukë shumë mirë dhe më mërmeni edhe këmë posë paracitjet mira. Neve në këtë në përshtypjen që fare nuk e posë problem, se me të vërtit kërë e ndronë ligën është pak problem, po ritmi ka qenë fantastike juaj me ekipin e Düsseldorfit. Që këmë posë, në malë se gjitha lejtorë ka qef me jep gola, me jep asistime sa ma shumë, këmë posë shumë lojë ku këmë në shumë mirë. Po në kjesë ndërë sëllë muës, e qarë. Po a mo, ka qef njeri, me posë sa ma shumë kontribut mërëna ekipës, po edhe pak fati normal në futbol, po kryesisht që me tonë edhe treneri edhe ekipa ati më thanë, kër i peqë jërë dhe ti ndryshoj këtë ekipa, kena lu shumë amin futbol dhe me këqyu pik 11 barazime që i kena posë, ti të pëtynë në au dëfë me i fitu. Po edhe futbolisht kam pak me fatë, kështu që ma mërmeni edhe që aja në fund e ka kalzu që pse rompi ligi, se ekipat e mloja në qatë fati në gjithë, e që në anën e tyne, nësë s'kena mujë, si nga konë nën stop që atje përshtë. Më 30 qërshur ka përfunduar marveshja e oazimit, duhet të këtheni në ekipin e Lazios. Do të keni një sezon 3 me Lazion, apo do të ketë ndryshim diçka? Ta shtë, unë kam kontrata ti 3 vjetë. Po, tiri në qërshur 2023. Bravo. Pa përfundu në Lazio, po menoj, Serie A nuk të mundesh? Nuk, që me thonë në... Me këqyrë sëtë, unë jam lejtori latit, e këpëtonë, unë e kam unë krytë temër, kështë që jam unë përshim njëherë, përshim e përshimin, për këqyri më regeneru sa ma mirë, me kalu mirë me familin teme, edhe po preganit nga për një sezon 3 në Lazio. E që kam ndodhë nërmjet, atë nërmar të armës, unës mujë me furë për të armës, se nuk dijit, ama pej sotit, do me thonë, jam lejtori latit. Po, në fakt pej 30 qëshore, ose prej ndeshës, kur Dëshira të vazhdojsh në Bundesliga, në Serie A, ose në do një kampionat tjetër? Por mu së është më rëndësishme edhe qëfar kampionati, veç është shumë më rëndësishme se... Me lujtë. Me lujtë non-stop, mu konë standard. Unë së mujme shiju futbolën si të nuk jam aktiv non-stop e jam të lujtë. Që me thonë edhe parja, edhe fama, tëna kejtë këtë sene që janë rrët futbolët, mi posë së mi jepin mu kur gjovich, veç kur jam në fush. E kam qef me jep kontributin tem për ekipin tem, ku do që lujtë. Raporti me Inzaghen? I mira, gjithë, fillimi konë shumë ishtirë, se aj veç italisht, unë nuk e disha gjunë, unë fillim, po futbolë e është që me thonë internacional, kuptohë që mësene, po taj ka funi anisa. E kemi parë disarë që ke posë raport të ofërt, për shafime me të dhe ko gjatë mështë, o dukë që është shumë... A shumë trener i mirë, a shumë energetikë, edhe ta jepë, është shumë motivuës i mirë, edhe kështu që është shumë trener i mirë, edhe për kalëzën edhe me rezultatë, Lazio është vendin e dytë në Serie A, edhe Serie A si vjetë është shumë një gjithë forë. Gaboj me Milanën, këtë, nuk e di që ka ndërë dhe. Inshallah e këthejnë sënë të se ka me lukë ndër leqëm duke. Sakt, pozicioni juaj natural është në qendër të fushës, për keni lojtur shumë dhe si mes fushur sulmus, po ashtu të Düsseldorf Pozita që më përqenë ashtë të masë shumë të kam qef edhe të njetën e këmë lunin i rol si fri. E kështu që nonën e majtë sëllmus, mes fëshur, unë më ka ro belin në Salzburg. Mese majtë e para, në trija të pak me usinë. Edhe që atërële këmë posë më qef se këmë një vetën mirë edhe këmë posë mundësin me shku ku do, mrena që soj pozite, me marë topë, me lypë topë edhe me shku për para. E që ajo është nashtë të pozita jema ma e mira. Okej. A është e vështirë me mbajtë këtë tempo,
këtë nivel, atë kushton shumë energji, shumë angazhim, apo ndoshta dëshira shumë e madhe për këtë sport, ajo dashnia nuk të le me mendu pjesë tjera. Po unë mendoj që çme thon për mua për dikon ashtu është se ti pelen familjen, pelen rrethën e tonë, po sakrifon diçka për më rigat. Unë se kthyr ashtu, unë e du futbollin shumë, edhe nuk pritej as më ushtru, as më kon aktiv, e du shumë edhe ndoshta edhe vetë kështu jam shumë tip energjetike, nuk e kam problemin, domethënë po disiplina duhet, se dëshmi me ndu që dhe ditë e ki një sfidë. Jena 27 komoditet lejtarë mrena një ekipe, 11 ka me lu, ka më konë standard. Edhe dhe ditë është një sfidë, do me thonë veç në nështrime, kështu që dëshmi koni prega ditë shumë, dëshmi hongën mirë, dëshmi flajtë mirë. Këto që këto i kumsuane, edhe unë kërë ju më konë ma i rinë, ashtë i më konë edhe më aktiv, ju më dollë ma shumë e senë. I rinë sistem norvegjes të ke fundit. Që ata edhe këto që i kumpozë, bravo, që ashtë edhe disiplinat një mënë shumë, edhe dush më konë i disiplinu shumë si dush me mëri. Për shumë që Ronaldo 34 vjetë, disiplina ka që ku ashtë halo më konë moje, është shumë shtirë. E pa besushme. Do një karakteristikë për Serie A, do një futbolist, ekip, diçka që të ka ardhë interesant për shembol për Serie A. A ka pas shumë ndryshim prej Bundesligës, prej Austrisë, prej Norvegjisë, Vikings, ku e lutet atje? Është një ligë shumë e fortë, domethënë është, domethënë duele kokë shumë. Po, është fort. Po, ama unë jam më i nashta i lëvizshëm edhe jam shumë agresiv. Po. Itali luhet edhe pak më shumë me strategji, pak më shumë domethënë me najtën rolin tonë, unë dal shumë për rolit. E do të më mësu. Domethënë nuk ka një sistem këtë tjetër. Në Itali luhet më shumë nashta fuqi edhe për shkakun rasti, për shkakun tashti kur mëron në Gjermani shumë hapt. Non stop aktivisht, atë në defense, offense, defense, offense. Atje në Itali është pak më ndryshe, luhet futbolli pak më ndryshe. Po i bjesë të përshtohet atë më shumë Premier League, apo më duket? Unë e kom pas si under gjithmonë me lumë Premier League. Okay. Edhe i shola e arri, kam e përnu shumë në drejtim edhe të akshiru. Perfekt, shumë edhe ne kishëm pas të shirë. Dalim për fund pak prej futbolit, kalu, më pyte sa so, ka me zxatë, shumë shpejt, 25 minuta ka luar. Me qka jeni lidhën më shumë, me muzikën apo me filmin? Me jo, muzikin, është pasion i ditë jemi, kështu. Të një jetën e kom posë muzikës, zdi, e interesant, që për ta kalëzëj, ja kalëzëve edhe një shokët, kër im koni i vogël, me shumë u dhe, shkojsh me familje, ku dhe, shkojsh mu sa firë dikon largë. Edhe qefi, se në martë të mija kanë qefë më ullë anash, jo në mes. Po. Unë e kisha qefë gjithë më ullë në mes, babi me mikrokjeret edhe me lëshu muzikën në Shqipë edhe me knu. Non stop, unë e du shumë muzikën, qa Shqipë non stop. Kështu që muzika më kanë ngrit gjithë, peqë më koni vogël. Edhe unë e ku pos mundësin, me pos muzikën në vesh, ku mujtë të nditë me najtë në fushë edhe ishë mështru, me pos tupin non stop. Do, muzika më kështu shumë. Muzikat ka ndimu shumë edhe në futbol. Edhe kështu të motivon shumë në e një vjetën shumë relax para lojve, ngoj muzikë për veti edhe hinë do tripa edhe pregadit në kështu të aman që shduhet edhe kër hinë fushë tani edhe jam... Ashtë të gjithë që kam vrejtë, për shembol ke dalu prej futbolistave të Kosovës para ndeshës. Ke qenë më imbyllur me muzikë, nuk e komuniku shumë, është një detaj interesant. Zdi pse, ama zdi, kur ngoj muzikën, unë edhe... Është koncentrimi dika tjetë. Është koncentrimi dika tjetë, për edhe vizualizon vetë pak. Qysha pak e paka shumë t'vjenë në fush, rasti jëtë, ku lunë t'i, sani, i shedhë sa, para se t'ndodhin. Edhe zdi, më një mojnë mu shumë në fush. Në tonje këngëtarë që ngonë më shumë, ose që e preferon, ose që e shok? Krejt, po jo, e që i mirë, baloj me shumicë në bityne, po normal. Me Capital T-në më ka ro pak ma shumë, edhe është shumë reper i mirë, edhe kështu që amon ketë shqiptartë, edhe Ledri, Lumi Biken, për shumë edhe në Alba Festival Ledri edhe Lumi e kanë kallë atje, për një me shumë komfort, edhe MC Kresha me Lyrical Sun, kështu që edhe femnat shumë po pe kallin, edhe ma mërmenja që kjo, nashtë edhe Covid i kanal pak, po dollin që tashti... Po është një gjenerat fantastike që po ka shumë sukses, është interesant. Edhe jashtë, sakt, ku do që shkon një dhe muzikë, do me thonë, muzika Shqipë. Do të thotë veç Shqipë, veç Shqipë. Po edhe në qitash kur keshë në Dizodor, që lëshën një DJ, do me thonë një lejtarë lëshën muzikë Shqipë. Adi në pak në zemën, veç me di që kam rri Kosova qa gjatë që me munin të në botën muzika Shqipë. A mirë është me ditë qka tjetër jashtë futbolit, ndo një hobi, ndo një qka tjetër? Po di që me thonë, kështu dhe ne... Ose a lunë ndo një sport tjetër për hobi? Shka të vjetë dorës, ne më pëlqenë. Verës lujë shumë volleyball me shusni. Je shumë aktiv? Shumë. Volleyball në du shumë, kështu kur Billy Verës e lujë shumë. Tenis këm posë shumë, qefe e lujë shumë, kur shumë Billy Krymkon në Salzburg me një Sulmu, të Soriano. Sa a lunë edhe shumë padel.
Aty në padel luhet shumë në Spanjë, po aty luhet tenis. E kështu që çdo sen që veç më kanë aktive ku ndosh shumë. Çfarë do sporti që ku që më thon që më kalu, e ku luhet dhe e ku mor shumë shpejt. Valon, po besoj kam pas shumë shikues që kanë më na po sonte këtë intervistë, edhe i ne bë referencë përmendom, nuk po i kërkojnë ndresat trin fëmit të Messi apo të Ronaldos, por po i kërkojnë të Berishës, të Rashicës, kjo ka shumë rëndësi, edhe pikrisht kjo dashni që po interpreton për Kosovën, për këtë shtet, për këtë popull, po besoj se po reflekton dhe po rezaton sonte në këtë intervistë. Përndryshe, cili kishme qenë mesazhi juaj për këta fëmijë që luajnë futboll në Kosovë? Përmendet që përmendëm para misionit, këtë qenë shumë shtete, po si këto thënë që nuk e nin veten askon. Në dim për këtë shpirtin për shumë tamam kështu, dhe ndoshta edhe energjia, kudo që shkon është një farë energjie mirë, është një farë ajri mirë, zdi. Edhe ajrin Prishtinë, sa bashkë. Jo, ama kështu, jo, s'pëmënoj atë ajrin. Po të kuptoj, po të kuptoj sa. Po, zdi edhe më kanë ngrejtë të njëtën, kështu, peqim koni vëgëllë, këmë posë qef edhe familja, nështë që edhe kam këtu, jam shumë një tip familjarë, kam qef shumë në familje, edhe kam qef kitë familje me po misë, normal që gjithë njeri për shama kushtë në Kosovë nuk janë që është mirë, gjithë kështë me përnu, po kanë mujë me një mu, ja familje, ja dhe të tërë kanë, mu kanë sa ma shumë humanitarë, ma mërmenje që është shumë me mërëndësi, se kur i ki mundësi të shënë zotë... Kemi të gjuar që dhe ndimon shumë. Po pse jo, adin, e shërë një shenë që ta jepë zotë i mundësi me një mu, një më. A putën si a jepë gjithë kujna, kështu që ma shumë gëzona kur e një mëjë dikën se mi abo vetit një qepë për shemë, mi abo një kera, një banesën, e sen, së më gëzona i sen qatë shumë, normal që t'jepë aja një farë energjie pozitivë, kur i groni kerët mirë, e kini banesë mirë, po ma shumë me, do me thonë me gëzutë e tërkënë. Qëfar kërë vëzitë? Masë e përmenë. Po që t'ashtë e pata në Düsseldorf një cela 45 AMG S, më pa e patë pëlqy shumë, edhe ke tamar modeli ri. So, ku ai fuqi shumë ka? 470, ok, 500. Po, ama, së është në nësishme, ama, ta jep një parë energjia. Adrenalin. E, une, pa, normal dhe të më ru shpeci, sa mos di, e këm dash të shpecin. Sa ke vozit mas shpeti? Ta është sak spedia, ma, normal i këm kalu, dhe... Dhe shpecina, ama, që the, për që është mesazh jem, për gjeneratët e rejet Kosovës, ma mërmenja, si i vogël edhe në krymë ka një vogël, kum pa andra shumë, është mirë me pas andra, edhe djevë ju thash, është mirë me pas andra. Po me punu me mbriqë ato. Do me thonë, kër e kini andre, e kini sinim, do me thonë, do më bodi qka. A futboler, a shkull, a qka do artë muzikë, me pas një andrë. Po me qitë dhe cile rrëth rrugës, për me mrejtë a andra. Edhe cilët vogla që jenë të arreqme. Jo për shumë një cilë që bënë shumë ku. Po një pak për me mrejt e onëra, e që ataj ju thash edhe djetë që do me thonë edhe puna bënd vetën. Edhe mira që kemi posë dhe futbolist nga Kosova që kanë arritë, Romani, Rashica, Zhegrova. Unë kam shumë respekt, te për të malë, për Vedatin, për Milotin, për Amirin, këta që jenë dolë për Kosove. Se kanë posë pak ma fështirë, po besaj? Që dhe na kena posë fështirë, se njerëz me ndojnë që na e na jashtë, ta ka njepë që shtu, hajde, graj. Jo, do dush me punu, se je koni jashtit, do me thonë, ku do që shkën ti je jashtë, nuk je vendas. Ai kur mund me me që vendosin, për para e që në ato. E baba e më gjithë më ka thonë, të shmu konë dy herë më i mirë se nërvegjezi për me lu. Të me thonë, të shmu punu dy herë më shumë. E unë gjithë këmë punu, se baba e më u konë shumë punëtur. Edhe gjithë më në e këmë qyrë si idole këmë posë. E ke posë model? Shumë. Edhe kër e ki pashyri dikën për shemë babën tonë, edhe kisha qef kër e këmë posë që a bëjke aj për familje temë, unë kër e këmë posë tri, kër e këmë posë mënsin me babë fërsenesim, unë këmë thonë, Pesodit baba im, unë e bëjë familje të ema. Po shijet që ka ndiku familja dhe... Shumë, ekstrem. Absolutisht ndikojnë të këfmitë, se e ka mojt patriotizmin gjohë, qoftë me muzikë, qoftë me gjuhë, edhe kjo, po besoj që ndikojnë, ka ndiku direkt në vendimin tuaj për të bashkuar me Kosovë. Po që ishë baba nona, zdi, nuk, është shumë shtirëmi për shku, dashnija që kam për ta për shama. Po edhe e kom pos një vlosh, futbol edhe një vjetë ma e iri, son non stop. Shoshnija jam u konë shoshnija ti, na i katim shku në ormas meje. Edhe e kom pos një motër, dy vjetë e ma mosë ona është, edhe zdi motër është të shajtë, a vëtë, në me këmë do shumë, edhe ajmë ka do shumë, shtë që familja është për mund. Zote, shëndetje familja, që të tri e sene, tjerat binë, maskullë. Si do mos të vjetëve të fundit kanë mungu ma shumë, se këtë qenë shumicën e kosë në është vetë. Ama gjeneratët të rria, vullneti, sa vullneti, puna, e kini qef një sen, mos u nani. Se tashtë edhe në Kosovë, po vinë kushtë të me thonë të përmirësu e sene, po ki mundësi, pak mi mbëdhe sene, po na, se zotit si a qëtë gjithkojna. Ta ka qëtë ty një talent, po na, shfridzo. Edhe ma mene që kjo është mesaj që më i mja jepë, se përdi që më ma shumë e thonë. Okej, nëse nuk kje diçka tjetër, po besoj që jemi... Okej, i thamë shumë njësë. Betë një sen që më në mi thonë këtë shqiptarve që rru në, ishë Allah kini keqë ndetin,
sa ma shumë rrunë normal, sa ma mirë po, qarkullimi, e unë e përshë edhe vetë, jam këtu, jam përshim, po kam qef me dollë, mu qarkullu po, normal mu rru. Valon, falënderit shumë, ishte kënaqësi për mua të kisha në studio, po besoj ashtu si unë edhe shikuesit janë kënaqur me prezencën tuaj sonde nga Kosova, pasi që rrallë po kemi mundësi të ju intervistojmë, luani në klube jashtë Evropës, ndërkohë po kemi rast vetëm të ju shohim kur luani për Kosovën. Falënderit, shëndet dhe shumë sukses. Faleminderit edhe juve. Kënaqësi, falënderit shumë. Gjithashtu.